për shëndetin zënë. Sot në Lëndën Teknologji, Informacionit dhe Komunikimit për klasën e 9, do të flasim për temën mësimore prezentimi me aplikacionin Photoshop dhe faqja e punës. Duhet kemi parasysh diçka. Duhet të dim që një format digital është e përbërë nga disa piksela. Pra çfarë janë pikselat? Piksela është një sija më e vogël e të dhënës që përmban një imazh digital. Duhet kemi parasysh gjithashtu që një imazh ka 4 karakteristika ose 4 atribute kryesore. Dhe cilat janë ato? I pari, madhësia, e dyta, rezolucioni, i treti, formati dhe e katërta, formati i tij. Sigurisht që ne njohim tash më shumë sisteme operative dhe se cili nga sistemet operative ofron edhe aplikacionet përkatëse për përpunimin dhe editimin e thjesht të imazheve. Duke u nisur nga ky fakt, ne mund të flasim për aplikacionin Paint, me të cilin jemi marrë që në Lëndën e Teknologjisë Informacionit dhe të Komunikimit në klasën e 4, pjesë kjo e paketës Microsoft Windows. Kemi folur për aplikacionin Paint dhe kemi thënë se si ne mund të shtojmë një skedar në këtë lloj formati. Mjafton të pozicionohemi tek menuja File, të përzgjedhim formatin digital të cilin ne dëshirojmë të shtojmë për ta përpunuar brenda këtij aplikacioni dhe të konfirmojmë përmes butonit Open. Atributi i parë kemi thënë që janë përmasat. Pra, gjërësia dhe gjatësia e një imazhi digital përbëjnë ato që quhet përmasa. Përmasat e këtij imazhi janë 900 piksel me 617 piksel. Për bri në shiritin e gjendjes ne mund të gjejmë gjithashtu informacion për madhësinë e këtij skedari, pra madhësinë e këtij formati elektronik. Në rastin konkret, ky lloj imazhi digital ka një madhësi të vogël në kujtesën e hard drive-it ton, pra 117.4 kilobajt. Çfarë duhet kemi parasysh ne? Në qoftë se një imazh digital zmadhohet, ne do të vëmë re se ai do të përbëhet nga disa katror të vegjël. Të ngjyrosur me një ngjyrë dhe përkatësisht të gjithë këta katror të cilat vendosen sipas një kompozimi të caktuar bëjnë atë ose krijojnë atë që quhet praktikisht edhe imazhi digital. Duhet kemi parasysh që gjatë zmadhimit apo zvoglimit të përmasave të një imazhi mund të ndryshoj fatkeqësisht edhe cilësia e tij. Ne themi gjithmonë që cilësia dhe rezolucioni i një imazhi apo një formati digital eci në përpjestim të drejt me njëra tjetrën. Si që mund të avin një reju, kur ne zmadhuam këtë loj imazhi, vumë re që fatkesisht edhe cilësia e ti ndryshoj, dhe rezolucioni e ti u ullë. Një tjetër atribut që i referohet imazhit digital është edhe formati. Ne kemi folur për formatin e imazheve digitale dhe kemi thënë që praktikisht formati lidhet me kompresimin e tij. Dhe kur kemi folur për kompresimin, kemi thënë që kemi kompresim me humbje, pra me humbje fatkeqësisht të cilësisë dhe rezolucionit dhe formate pa humbje. Duke u nisur nga ky fakt, ne kemi bërë më pas një ndarje të kategorive kryesore të formateve të imazheve, ku kemi përmendur formatet PNG, JPEG, formatet të enkapsuluara të cilat shërbejnë gjërësisht në ndërtimin e vektorve apo në inxhinierinë mekanike. Dhe sot ne do të marrim një tjetër aplikacion, i cili është faktikisht një aplikacion profesional për editimin dhe përpunimin e fotove. Pikërisht, aplikacioni Photoshop i hedhur në treg nga giganti Adobe. Ky është një aplikacion i cili ofrohet me pagesë, po ju mund të shfrytëzoni atë periudhën e shkurtër kohore për të eksploruar faqen e punës për një periudhë të shkurtër kohore falas. Atëherë le të njihemi konkretisht me elementet kryesore të faqes së punës. Fillimisht ju duhet klikoni mbi butonin Create New për të krijuar të paktën përmasat e imazhit ose për të caktuar fillimisht përmasat e imazhit të cilin ju më pas doni të krijoni apo të editoni. Klikoni mbi butonin Create New ose pozicionohuni tek Recent nëse dëshoni të hapni një tjetër skedar të cilin ju aktualisht e keni të ruajtur në librarinë e kompjuterit tuaj. Mund të zgjidhni nga kategoritë kryesore që ofrohen për sa i përket përmasave të formatit digital që ju doni të krijoni. Për zgjidhni nga kategoria foto, print, art and illustration, web, mobile apo film and video.
pas ju të përzidhni fushën në të cilën doni të zhvilloni këtë tematik, vjen momenti që ju të përzidhni për masat e ti, të cilat mund të zgjidhni sigurisht nga kategoria që ofrohet, duke klikuar mbi butonin e vogël që ndodhet në të djath të kutisë së vogël dialoguese. Më pas të përzgjidhni orientimin, nëse dëshironi që formatin ta krijoni në drejtimin portret apo landscape. Më pas të përzgjidhni rezolucionin, pra cilësinë që doni të ketë imazhi juaj që doni të krijoni. Të përzgjidhni nga modalitetet e ngjyrave, duhet keni parasysh që dy modalitetet kryesore janë red, green, blue. Një modalitet gjërësisht i përdorur për krijimin e fotove të cilat publikohen në web, por gjithashtu mund të zgjidhni dhe modalitetin CMYK për të gjithë fotot e tjera. Përzgjidhni backgroundin, se çfarë ngjyre dëshironi që ai të ketë dhe më pas klikoni mbi butonin create. Prisni sa të hapet faqja e punës për të njohur më gjërësisht me elementet kryesore të faqes së saj. Në pjesën e sipërme ndodhet shëriti i menuve me menut kryesore File, Edit, Image, Layer, Type, Select, Filter 3D, View, Windows, Help. Në pjesën e majt ndodhet toolbari me mjetet kryesore të punës. Në pjesën qëndrore e Z, faqja e punës në të cilën ju jeni të lutur të krijoni imazhin tuaj apo të eksploroni mundësitë e pafundme që ofron aplikacioni Photoshop. Edhe në pjesën e djathtë ndodhet çeriti i paletave, të cilat ju mund t'i editoni fare thjesht duke u pozicionuar në menu në Windows, që ndodhet lart tek çeriti i menuve dhe duke përzgjedhur më pas paleta të reja. Kjo ishte gjithçka që ne kishim përgatitur për temën e sotme mësimore. Ne do të ritakohemi në temat e ardhshme. Mirupafshim.